Në pjesën perëndimore të Gadishudit Ballkanik ndodhet vendi malor Shqipëria. Atje banon një popull trim dhe guximtar që ka mbajtur të pashuar ndër shekuj dashurinë për liri. Në pragun e shekullit të 15, ordhitë turke filluan pushtimin e saj. Sultanit lartë, regionit Kastriotëve, urdhërojmë majnë regull ushtrinë tona. Qëtë ardhmen të mos të bajnë dam Kastriotët, e të mos luftojnë pushtetin e fuqishëm turk, urdhërojmë që mitë regionit Kastriotëve të merren dhe të qohen për Sipen në Adrianopol. Një grusht kalorë si shqiptar 300 veç, dhe të përcjallin fëmijët të sultani dhe t'jen ushtarë të ti. Firmani manëtor t'kullin e muratit tonë të dytë. Ymrin Allahu jarrit. E, Gjon Kastrioti, ja ku vri u pra dita që të ndash me fëmijët. Si duket kë klëshqeni ka dhambës e thumba. Do t'jetë ushtar i shquar i sultanit. Shikobi. Kjo është toka e adheut tamë. Marash ka qenë dado Gjergjit ti. Ti duhet jesh gjithmonë për anë ti. Ti duhet jesh syni dhe veshja të dhëvë. Dhe në qovë se fmit e mi do të arrojnë tokën e të varëve, ti do të përgjigjesh para Zotit dhe para meje. A mi gjonë Marash, edhe i vdekun do të vita marë këtë përgjigje. Kaluan 20 vjet. Adrianopoli, rezidenca e Sultan Muratit të dytë. Fetet tona në bregdetin shqiptar zhvillojnë një tregti të gjerë. Rrugët e saj kalojnë mes tokëve të kastriotëve. Dozha i madhe i Venedikut më ka pyetur:
Ashtë e vërtet që ti do në t'i falisht Skanderbeut, të gjitha tokët që babaj jala, Gjon Kastriot. Sos vërën bënd, sos mingër javan kine bënd. Dhe brëm të është, nuk dhe të të bësh. Shqipëria do t'jetë një provincë turke, vetëm kaqë. Ti që kërkon të me thuashme? Ushtrit ungareze e poloneze të Vladislavit gatiten për luft kundër Turqis. Ne kemi informata se komanda do t'i besohet Janosh Hunjadit, vojvodi Transilvanis. A i është komandant, shumë i zotje i patrendë. Mizat ta s'kan me kapsu e luanin! Patalon ka ko që qëndroni krenat e tyre. E zjarë të ta përblojnë botën barë pa mshirë Osmanë. Nuk banë zemrosh për para miqve, birim. Unë se dua miqësin e kaurve. Sa se një kesë. Këtë? Unë nuk pyta që me në ti. Ja në te për i riqit për zjesh në punë të i babaj tanë. Shko. Këtë për gjauë. Let na falë, miko jënë, gjak zëtësi në vinisë. Unë i di planet e ungarezve. Suket kom, ku shima, ku mi dërvish, të rego! Danush emrin ma thonë, nga dera fisnike e topijajve, dhe i veshën roba si lecka ka multuar në këm duke pasuar gjithë mi karavanet për me u taku bashkë. Krerët e venit hanë kokën e njeri tjatrit, ta dish popullit pret, nenat nuk qajnë për bitë e tyre të vrarë nga turqit, ato të presin ty. Kovaqet nërmale farktojnë shpata, ata të presin ty e Gjergj. Se shtë here parë që vinë të këti njërës nga Shqipria, por ku pa u mush dhe sot marë popullit pret, pret sa me parë. Marash, mos valë baba boni, po në asjela te. Unë dhe rest me kërcënojnë me luft. Atyre u prim, janë është Hunjadi. Konë sa është një komandant i mavë. Ti do të shpartalosh, e do t'jesh maj mavë. Ti do t'jesh palla parë e pranërisë. Parë e fmi kam prunë Skanderbeg. Unë të majta dhe të bera luftarë. Ti i prinë nërbeteja jeni qërtemi. Ata në fillim ishin të pak naqëm, veç unë kishe besim. Ti birit i një prinë si jo nga Turqia, unë të lash emnin e Skënderit, për nërët Aleksandrit Macedonis. Ti mund bisedosh me mu, krejt pa murën. Kalzo, dhe unë mund të japë tokat e babajt tanë. Sikur unë tisha vezir i mall, që në një gjën ja mas këti ka fazit, do të bëhesha dinak. Por unë jam vetëm ushtar që në roj mirësine sultanit. Allah së më redek, Allah së.
i shkruan për mas arsit historinë e Osmanëve, dhe për shkruan të fitoret e mija. Por na, kur nuk kemi bizedu bashkë. Unë kam artë marrë veshtë. Si do të përfëllojnë beteja ime? Unë nuk jam profet, e as astrolog. Por, ti do të mundësh unë i adin. Unë njadi ashtë komandant i Zotit. Unë moshta mund të ahumë beteja. Atëherë një tjetër do të fitoj. E ti mendon, se as kush nuk mund t'i thynë Osmanet, pse kështu? Luftarët t'ja varin fare dituris, ti i pari që po vjen të bisedosh me mua, e mirë ta. Unë do t'ju spjegoj. Zhvillimi i gjithë historis bëhet kështu, tamam si një rreth, që nuk ka as fillë as fund. Patëm rrethin e linjve dhe u coptua. Lindi perandoria e madhe romakve dhe u qduk. Sot unë përshkruaj historinë ngritjes Osmanëve. E nesër? Do të thotë duhet vetë mirante, se në cilën anë mund t'jetë pati sot? Pushot jam zot. Unë nuk shofë të plak arsynë. Arsynë e ngjarjeve njeriu ta njohë nuk mundet. A i nuk rënë për jetë, njeri u len njëherë për vdes, kështu dhe popull. Vinë popull dhe shkojnë e që duken o i lartë i Skanderbeg. Ti në mëson që ti për ullë në forces për të presin. Kështu, ashtë më letë kështu. Vecë se unë nuk të besoj ty. Nëse rënë, dashunia për liri, atëherë populli nuk zhduket kur, ti plak njën. Ma e pak shpatën, kryelar. O, oh, e rën, e ti e djal, i një printi shqiptar, por ke në nështruar popull për ladin e perandorisë Osmanëve. Një dhe gojën të pëllat! Zëmërohesh, kurse e vërteta është e vërtet. S'mund të luftohet kundër fatit, o i larti Skanderbeu. Shumë mirë, koha do të flasë, Laonikus. Koj, mamza. Pra dita që janë rova vite tana, erdhë më në fund. Qka në menje, Gjergj? As kush duhet në nëgjojnë, Hamza? Tanush! Ti një lërshën, në ty kam besë. Në këtër, ashtë për hunjadin, në nërveshtë. Gjithë mund do të gjejë një shok të Skanderbeu. Pra qoja, gjalla vdek. Tjerë duhet këthejë në Shqipni e duhet presin. Përbesh të nushtë, shpejt do t'jelim vave në malet tona! Një nat, para betejës kundër hungarezve, Skënderbeu braktisi ushtrin turke. Turqit u thyen. Skënderbeu kthehet në atë dhe me ushtarët e ti. Thank you.
që më shikon kështu, Fal. Ti e di, më pëlqen gjithmonë me të shiku. Ti më shikon, dhe e gjithë një heshtë. Më thujtë pak të njerë një fjallë. Ti e vajzë princi, e motre Skanderbeut, dhe e livron tokën të mamë si një fshatare vërtet. Ti këtë ma ke thanë dhe njerë, Fal. Unë gjithmonë kam qujtë si një motër të vogël. Kurse të ashti? E qka të ashti? Të ashti kur s'gjohem, e ndje vetën të lumëtur. Pse? Unë e di, ti ngrish nga gjumi dhe shkon të lash në burim. Plokët e tua të laguna të shëndrisin në nërezet e dilit. Po kur ti më si e luj me bucel, aj më duket maj mirë se vena. Ti ishe e vogël dhe unë të tërhishe për gëshetash. Kurse të ashti? Të ashti kam frikë bile dhe të tafrojnë. Po pse ndodhë kjo gjama, miqë? Po ti pse ishtë, ma thune i fjallë. Falë! Pas mi dhe tu nga fisi gjokajve! Vran vlonëta! Çka no? Dafin! Çka no? Apja të së djallë, babën shikoje njërë, qohu djallë, qohu, babën për qafo, na 20 vjetë e pritëm bashkë me ty. Dafi, që li këtu marash, gjaku duhet marë që ma zakonit, të majnë prazit prap gjokajt. Oj, oj. Sot meri fisit në sret, o Gjergj. Nalu pak, se unë nuk u ktheva në dhe për të qiku si shqiptari, o dërë gjak shqiptari. Gjak u lahet, me gjak sot. Leni vete me te, le pristi. Nën, falja u gjakur në gjokaj. Kur që e ti, ti nuk më duke shman se Gjergji, ti e turk, ti e turk i e pa. Se nuk më janë shterë qitë mu të shkretës ku të kam dhanë me pi, lërgohë, lërgohë. Jo, unë turk, s'kam le o nane shtrejnë. Ti si si më dhe mu që ishë në djetën ke imësu të mos e harrojnë. Kur madhve, non, një gjoj atëherë, t'jallin tanë. Ta dish, kur marësor të vrasin shoshojnë, kësohen kumër shtarë të Shqipnis. Kur gjithë princat janë grimje, kësohen kumër shtarë e Shqipnis. Kujto Shqipnin dhe vezlit tonë, kujto non lumëtonin tonë. Ta, pali gjokën. Thank you.
shkon, kështu të afin, ku shkon? Aja do të bjerë burat e pisit gjokajve. Letu jetë moroj, zemra nëndë. E aj që ka për dërdë të gjak, do të jetë bashkë hasmim. Bohen sot të dy vlazen. Shkrujmë sot në shtri urat e shpendve dhe gjokajve. Gjeto gjokaj! Kalos! Po ti, orë të ketë orën djelësh, a mund presish me shpat nga kali? Ullu! Frikë se po më thënë dorën. Ullu. Jebi. Mirë djelësh, sa i dërët fort, një pal i duhet. Në, në reprimi.
Florata s'pëlqen? Ngojen, unë vinë nga fushat. Si të qunë? Gjinë më thërasën. Kush ashtë princë jytë? Balshejt janë princët tonë. Kam qenë ropë. Pas ki? Po, jo. A donë ti, ti luftosh Turqit? Duh. Kështu gjinë? Ti i përket o djallës Shqipnis. Unë përgjigjen para princit. Pra o turisht të shti, në prohuni! Me të vërtet kjo dit, do të metet njetë si dita, mo e shenjë. 20 vjet kudo veç se qenjë, unë kam po, e kam me gju veç se firmje. Kurse sot, e njej veten nër njërës. Si sultanit Hasanbeu, duke mos ditur gjë për kryengritjen që kishte plasur, e priti Skënderbeun me nderime të mëdha. Ej, këtu! Araniti, lek Tugazini, Anushtopia, lek Zaharia. Po njerës ty do të qesin bela, majnën. Do t'i majnën, Hasan. Falem nërës shumë. Ta kesh prej meje.
vaznit e mi, e nërta ytë atë, u bran nga sultani. Vetëm dy kastriota kanë metur sot në botë. Ti do të bëhesh birë për mu, se mi dhe s'ka njëri matë shtrejt për mu, o Hamza. Ti po qanë. Mos qaj. Mu zemra më vajton, por zban të majmë zi. Gjergj! Gjergj, të kërkon populli jashtë. Turqit do të vinë, dhe ata duhet në gjenë përgatitun. Liri nuk pjo apruna unë, atë e gjeta jaktu nër ju, nër zemra rënd të liria dhe. Ma një pranel të vlazen, flamurin e Shqipnin son. Trego një pratrimnin tuj, ashtu si burat dikur motit. Ma mirë të biesh luftin, se të metesh cjop. Pse ti ketë mbledhur ai princat me lesh? Të tokët që kemi. Kastriotet janë fisinjorë. Princat do t'i kishin shkuar kur në kruj. Janë në nëvaj. Dhe s'kan tërbëu i zjuar. Kush është ky njeri? Teodor Mozaka. Princi Beratit. Ai se çka një fëtyr që... për Krishtin do të merte dy herë më lirë se Juda. Po ata, të duket si kur ja tani do të përleshen, eh? Janë princat nga fisi Balsheve dhe nga fisi Topijave. I njo. Këta princat parët e tyre i quajnë mbretër të Shqipëris. E vetë janë të gjveshu. Venediku i bleu bashkë me të gjitha, me tokë, me kështjela, me gjithë që ka kishin. Jo, unë kam mendimin se njerës si këta nuk mund në blejnë. Shqip pra, o biri jim, ja, mu atje. Po aji është Oleg Zhakov, sundusi i Danjës. Aji është i lidhur pra shumë me Venedikun. Nesër aji dhe të lidhët me Skenderbeun. Ky njeri ka fëtyrën e një kavalierit vërtet. Edhe aji është nga fisi i topijave. Si nërvesh bash drejqi këta topijajt. Është i varfër, por saj nuk blet, është trime i zjuar. A tjetë pronë me të rilek duga gjini, është nga dheriu princë. Njërës të tjerojnë malës dhe si pagojnë harës sultanit. A te anë të lirë. I treti është princë Qërnejovici, i malit të zi. A ta do përkrajnë të gjithë s'kam drëmpeun. Janë kafsh që nuk din fare vlerën e të hollar. Bari, balushtarve më të mirë. Mos u tallë një ati shejt. Ky është Hamza Kastrioti. Ha? Hamzaj? A, na kam thënë. Mi kanë treguar trimërit e tua. Është djali vlau të malë të Skanderbeut. Këti i takon tjetë trashëgimtari Kastriotëve. Ti që ka dënë me thënë, ati shejt? O, si e tjetër përvesa asaj që unë, ta thashë.
Gjergj Arjaniti, që dy herë ka ngrit try kundër turqve, nga ndimtari i Gurveleqit, është ty atë të na. Le ta presim ma plakur si ka hije. Gjenjat, më kanë gënyër. Balshajt kërkon që ushtrive të pri një princ nga fisi tyre, topiajt nga fisi topiajvec. Muzaka rje bën hesap që të bito t'i sjell lufta, kurse të tjervet u kanë hyrë të dridhura në trup nga frika. Pse rini me gojnë byllur? Më thoni që unë gënyej, më thoni që nuk jeni grindur. Që nuk ju brenë svira për njëri tjetrin. Flisni, unë për ju pres. Më vjen turp. Shqipëria derë flot gjaku dhe s'ka njëri t'i dalësot. U gjetë një trim që fili vetëm nisi luftën për liri. E cili për jush i shkojnë ndim? Cili? Jepi urdër të shalojnë kuajt, do të nisem. Më falë që po flasë o djerës. Shumë bura janë lehtu njerës që si janë tem e u kanë babalë turqve. Njerës që se kanë kursy jetën edhe. Menon që kuveni të bëhet këtu në lesh, bashkë sepse s'kemi gjatë shet nga Venediku. A i është për mua i zduar bashkë sa vjallu. Se i cili do t'ja dhuroj gjitha të ardhuna qime, gjithë njerësit e vetë, jetën e vetë, atëmes. U hiqë da, Gjergj, në u hiqë o Gjergj. Të gjitha të ardhurat e tokave të mija, janë tuaja, Gjergj. Gjithë njerësit e mi që mund të marë armën dorë janë me ty, o Gjergj. Në prinjë, o Gjergj. Në prinjë, në prinjë. Unë jam plak, e po qushtar jam unë kur majkalit më thujen kryqet. Ky ka të reguar se ditë fitoj. Ky do të pri njerëzve të mi, vëlezërve të mi dhe farefisit tim. Në vitë Skanderbeu! Shpata ime do t'jetë gjithmonë besnike, Gjergj! Falësortën i do t'jetë ushtarë t'uaj! Unë nuk vënosi letë, o Gjergj, por kur vënosi e maj fjallën e vanun. Në pri! Gjergj! Qa e t'i gradi, ra? Turqit i asjesoj ushtria jënë! Rost Skanderbeu! Shtjelat pozaptuar sot nga barit. Zipnin, gjysat anë migu, kush doj qo, nuk e friksën, dot! Në pranverën e vitit 1424, për herën e parë, ushtria e bashkuar shqiptare u përpoq me hordhit turke në fushën e Valikardit. Thank you.
O dojt i mat, o senat i meruar, Turqit e pathyshim u shpartalun prej nesh në fushën e valikardit, në në ketë flamur, në në flamurin e kastriotit. Shqipria është e lirë, por Turqit do të vinë për sri, dhe po të mos ju pritën gjaksorve dur, ata mund të ishtrinë drejt jush, manej. Si në zonë të dasë për para senatit, patër, senatit, patër, patër, unë, baj të rekti. Dhe Turqit, mua të rekti në s'ma pengojnë. Unë nuk duhet të kemë keqë me ta, se kështu dashkan dhe princa Shqiptar. Unë nuk dërgoj karvane, si që bënin deruar i senator. Unë jam vetëm filozof dhe poet. Por unë po ju pysë, që kërkojnë Turqit në malet e Shqipërisë. Për ta këto male, janë një urë për të hedhur në Europë. Unë sot gëzojmë të rogdorën, për paqësuzve të të madhe dhe të darti të Skënderbe, i cili çdo shkëm të Shqipërisë të largët, e ka këthyre në kala kundër atyre që kërsnojnë edhe kulturën tonë. Në aqmojmë talentin tam, filel, por një njët e poetit nuk vlenë që është e shtetit. Në i kemi marrë veshtë të rimrit e më vëtë Skënderbeu. Ne të përnerojmë Zotin pra përfitoret kundër turqëve. Patër nostër që je sinqer. Patër nostër që je sinqer. Do stante di qetër nomen tu. Advenja të renjam tua. Fiat voluntas tua. Sikut in cielo et in terra. Skenderbeu për në kërkon minë. Në për i dërgojmë do pëllhur për ta. Mund të mullojmë lakuricine vetë. Et në nosin të kasin tentacionem, se të libera nos amalo, amen. E shikom si flakrin të gurë të qmushëm amit. Unë nuk do të martojnë, ku ashtë të birda fin, pali ku ashtë. Haroje, dashur mamit, haroje, ti e derë kastriotës. Por ti ke që nëmë për mua da fin. Si nëmë të thomë të harosh, moj mamit. Nuk dua të harosh, nuk martojnë me atë satanik muzakën. Dhe nuk shkoj në berat. Mamit, ti me ndonë, se për mu që e më letë me falfisin e gjokajve. A ta ma vëranë pra djallit tim të voglë. Pali ku ashtë, pali! Pali. Urno, prince. Më ty s'flet princi, por vau. Për këte, në njani tjetit se kemi thonë. Por unë e di se ju duheni me mamitë. Më beso, por. Nga zemrën dëshrej lëmë të njën tuj. Por së mund t'i baj princat që t'vijen shërbim Shqipnis. Dhe unë vetën me anë martesash mund të aporcej lidhjen. Për hirtë Shqipënis, lutem unë sot të bashkë të flinë. Me te gjerët që njësora. Përse ti që me një të hojë. Që ke përse? Zoti
e ka bekuar lulëzimin e Republikës sonë. Tregëtia me Turqi është baza e këtij lulëzimi. Don të thotë edhe tregtinë e ka bekuar Zoti. Por sultani Osman vet Murati mund edhe të zemrohet me ne për shkak të miqësisë sonë me Skënderbeun në Dozhejma. Dhe prandaj, si duam fitoret e famshme të Skënderbeut. Asaj, as Oleg Zhakaria, dhe të qëtësojnë për dirë sa mohen nërduar tona një aftove qytete shqiptare. Oleg Zhakaria është futur pra në lidhjen e leshë. Zhakaria është smurë. A i është sot fare mirë? E për qëdil në kjo? Sot që ishim i e dhe frejmë, arktojmi në këte botë. Nërsa nesër prap nafrat me Zotë, ja? Rrugët e përënis nesë mund t'i din. Dhe ti ke për bletë tokët, e lekë dhe hali. Unë e pas kam dashtë qëmë. Shtu pra, ne duhet të përkrajmë dhe venë ti. Qka duhej une bera, ajta është i poftes. Unë poftes. Dhe një ti prift punetin tim të funit. Tok të danjes të ti marrë lidhja e princave. Skanderbeu do të kujdeset për tokët e mija. Oh, dhe gjon ti, dhe gjon, pulnetin tim të punit, o prift. Mosë mëno, se vullneti ju të të kryet. Tuni për te, shpirti ti shkoj pranë frolit për anis. Qytetin danjes dhe tokat që ka pas trashigim, jala amanet Benedikut. Qyteti i Danjës bëhet i gjithë pasunia e Republikës. Bastashit vetëm qytetarëve të Venedikut u lejohet të kenë vneshtat e tyne në pronat e Republikës. Vneshtat e tujve prishen padollin. Konti i Shkodrës Alberto Giovanni me kamës i dojit Venedikut. Thank you.
Nëllësh, rrëhet të rdemin tanë për Turqit! Këta janë matë kise Turqit! O, ti qenke? Gjim! Zoti malu, kun që gjithë kështu? Unë me gjakë e kam pagu këtë sot to, kur se këta... Do t'ja më shpirë ti ti misrot! Nëllë, gjim! Urni Republikës! Urni Republikës! Kjo Republika jote ashtë lavire që rinë gjdo prehen! Kolit, gjim! Le ta marrë vesh Skanderbeu që i silën këto. Ha krip të zes. Taman. Le ta marrë vesh Skanderbeu. Shkojmë. Me muzakaj. Letërincat e Shqipnis rrinë sot të të amën si një familje e mëllë. Dyshekt mirë për në ashtërën, por për të fjetur është zorë. Ka 4 vjetë që jashtë kriju lidhja jurë. Dhe ka 4 vjetë që po i thejmë Turqi. Miku i në prinsë i njohën u njadi në aftën. Ne me në sumusit Ungarisë dhe të Polonisë me u lidhë gjithë zbashkut për të luftu dhe për të shpartalum anë mikun tonë Turk. Aq, sa të harroj se ku bjerë rruga për Shqipni. Rrëp të ildhja jërë! Rrëp! Ja, kështu do të nga gëllëti së dhe ne. Dhe do të nga flakësh një ku boshe. Sotin shenisht njejat, moj Donik. Si ka hi e vajzë Saranidi të shikoj kështu burët? Jam atë herë i vërtë. Tërego, që kanë ti Donika tjetëj? Malë dhe bilë, fushat e liruara, kodrat e mbuluara me pyjtë të gjelbruar. Lëmoz, jo? Asgjë. Kurse mu mduket si kur ne për kodrat pëshihin anë miqë turqë. Lëma malët sulën jeni qërtë. Nërmale tonat nalta me gjak shqiptarit s'përkate gjithë dëgurë dhe u rejtja si lavë më mullon zemër. Po ti qëfar bërnë ku nuk me ndonë për luftën?
Pi verdi shkruan ligje? Kështu? Apo rinë kryan tande i vetëm si ariu në strofullën e vetë? A? Përse më shikon kështu? Sikur do në të më përpish. Unë nuk jam turke dhe së kam frikë. Mosu zemro. Mosu zemro. Unë jam vajzeri dhe më të asë gjithonë marzinesh. Ti, po të duash në të bunë. Për ty këndoj në këngë. Dhe unë kisha kaj dëshirë të të shikoja. Kur se ti për arju në strofu? Jo. Ti i ka që madhë. Ti i ka që fortë që në një shkëmë. Dhe ka që qëdiqë. Pritë. Na, mbaj. E din, Donike, ti ja kalon një ushtrije me turqit. Jufta, për e shkatërën! Shpejt do të kemi më asë njës për të lavru në token! Po, po, shumë e të rejtë! Robi shkon një ushtrije në Skanderbeut! Dhe unë nuk kam fuqi ta kthej për sëri! Shpejti, robet tona asë do të dalohen nga robet e kshatarve të pjesht! Po shërë dhe në fin! Super këtë grave të përzien bisedat e burrave! E po, ku të flasin gratë ma mirë zë ndashtër? A mej, kush është kë Kastriot që më duhet të nënshtohen? As kush nuk do të nënshtohet o të bi? Me leto mi që mos e vend zotin e të gjonë. Unë të gjosh! Bushati! Dhe ma e më të mirë se tani e kruje muzakë! Ta më në drejtër! Dhe ti të odërë, kishë tërpë! Je një muzakë dhe kërkonë mështetje, të Kastriotit! Sper këtë ty me mesaj, që s'ka që ta e një pas tarket! Qen të fjallë! Shtërris t'i kështu si gjela të edhi të fryrë! Cili fis është këtu me i vjetër sarjanitasit? Por une munda krenarin time dhe adha shpatën Skenderbeut! Dhe a y po e mbulon me lati Shqipëri! Dhe ju të gjithi pa të dëmë besën Skenderbeut dhe lidhje sonë në leshë! Dhe unë ju besova. Fitore, fitore! Qarë kemi fitu në nga këto fitore? Ne në duhet jo lidhje me Ungari, për marveshti me Turkull. Po bia pa të drejt. Po bia në Skanderbeu. Vazhdoni, ju me rakqipi, lofi, gatue në aturqit. Një rasti mirë shumë që qëtoni të ardhën atë tuja. Nga sultani do t'ke dhe t'mi dukate, a i që vret Skanderbeun. Eja në vetë e Gjergj, mos në fyej. Telja e keqe nuk e prishkope. Më falë, Teodor, i konakun tam, unë jam veçmik. Por unë nuk mund të rrim rreth një tyreze me një spadis. Që shesin tërgë mejrin e Shqipnis. Po, po, kje shumë të drejt, vetëm sërë me nëjë që... Vasë është të samoza, nja pëshkojmë, nja pëdanim nga Lidhja! Më i tjesë ju se mos movet, që po do një sëp me korë! Thank you.
Qka më dhu? Lek Zagaria dhe shpirt, tokë të tia Venediku i pushtoj. Ata po digin vlishta tona, grabisim fshatet. Gjaksor dhe kain, malkim, malkim dhe turp. Venediku shtrin dur të i dasht në grabitin e Godam, nërsa në aftu luftoj. Gërë! Të luftoj ma dhe kundër Venedikut, në shpeto e zot. Unë kërkova një miqësit mirë, kurse ata kërkojnë luft. Letë filloj, pro lufta! Më 1428, pasi theu Venedikasit, afër Shkodrës, Skënderbeu drejtoi ushtrinë për të bashkuar me hungarezët dhe polonezët. Rruga kalonte përmes maleve të Serbisë. Të dërguarit e Skënderbeu të mbritën tek mbreti i Serbisë, Brankovici. Ataj turgjve varet me Bizantin. Macedonia dhe Bulgaria janë dru në tokë turke. Në qofë se ne nuk raditemi kra për kra, atere do të zhduke dhe Serbia. Prandaj Gjergj Kastrioti, në emën të lidhjes princave Shqiptar, tëftom për të bashku kundër turgjve. Gjergj Kastrioti, dhe fëton që mos të maj sot lidhje miqësime Osman të fuqishëm dhe të shkoj me barit e maleve të Shqipëris? I ke miqësi me qëllin e tërbun! E si mund gudzosh ti, klysh, bariu, ti thush të fjalë, kraljit Shqipëris? Unë mund edhe të avras, por unë jam i mshirë. Dere një ashtë. Na vetëm të i tërmojmë turqit! E atëhera skuz dhe t'ja për shpërblim për kokën tamë. Na leni vetëm. Se të nxehemi kotë, ne këtu jemi vetëm dhe mund të flasim si miqë, të gjithë e njohin të rimërin tëme. Ti ke luftuar si Luan Balikan, ti i pari më rinën muret e Shkodrës, por gjithë lavdrin të ka rëmbyjtë ndërbëu. Me i keqë qenë këti se aj? Jo. Jo, Gjergji, ti duhet jesh mreti Shqipërisë. Ti thonë se ke lenë Turqi. Oh, Shqipëri duhet sunoj një njeri besnik i sultanit. Sultani ka vera pa fajtimat. Aje bëri këtë me kërkes në Skanderbeu. I gënjim! Te e din të gjithë përveç te. Skanderbeu nuk dështin dante tokët me dëvlezër. Në qovë se nesër ati dhe t'i lejnë djallë, a i s'ka gru. Që më zvala i ka premtuar që t'ma smartohet kur? Arani t'i ka vajzë. Donika? O, oh, e di, ajo është e bukur dhe ty të pëlqen. Veç ma pare dhe të dojë Gjergjit. Dhe ti dhe të behesh dadoj trashëgimtarit kastriotve. Që kajtë dhe të qeshin nërmale me ty?
Menoni për këte. Po, menoni për këte. Tradhtia e Brankovicit pengoi ushtrinë shqiptare të bashkohet me aleatët. Sultan Murati u vërsul me gjithë ushtrinë turke kundër Shqipërisë që nuk desh të nënshtrohej. Mamit që të prisha lumë të njën me palin. Turq! Kuda Turq? Në përndim të djelit ata da tjenë para dyrëve të krujë zërq! Ti në akzove, ti prune këtu sot lajmet në mira. Në bam me ditë pra, se s'ka kohë e duhet sulmojnë, por ti i le anë mistë, me mëri dirin zemë të qipë një zërq! Nësë po të marrë veshma. 30.000 ushtari ishin dikur. E ta shpra kretë ushtria për shohet në sën. Koka ashtë, pare pranë krujës, ishtin petrel. Si shumë gjate ka shtatin, por se na jashkurtojmë. Për shumë muaj rjesht, duke pësor humbje të mëdha, Osmanët sulmonin krujen, kalan kryesore të Shqipërisë. Skënderbeu, duke ruajtur ushtrinë, qëndronte në male, dëmtonte kampin turk, priste rrugët, kapte karvanet. Po ti gjallësh, duke se përftyr të njërë. O shpatën që ti më patë e falë. A e mban mend? A e mban mend? Gjini! Sot më takoj mu me të prudhurat. Një turk që ashtë pasha. Dhe mi ti vetë sultanit. Ti ke pru një pasha turk? Aha, morë për eran që ashtë se. Plak a për eran. Gjithë rrugës ka qitë shqirma. Hajtë! Dil të shi. Laonikus, shtatë herë me rallë kanë arë këtu Turqin, edhe kanë një me Turq. Qka shkrove ti o plak në ditarin tamë? Ti heshtë,
Do thot se humje ti përshkrove, jo si humje, por si fitore t'la. Jo është historie gnjeftër. Ti ke thonë se popullë jashtë të rëbë i fatit. Kur se unë po thëmë, se fatin e vetë a i vetë e banë, pra ashtë i banë dekshën. Gëzohesh më kotë, se vetë koha fletë, fletë. Sa është koha që velosë, popullë, shikohë. Qaja, shpejt branokon ti filloj kurdët! Zjarë! Zjarë të nërmanë! Hapi i dyrë! Oj, të sëkrujës, na vetë të të pjerë qejve turqë! Na të të bëjmë që ato të huter shtelë dhe këtu të të shtypim si kokrat e grunin të nëngurë! Ne këtë turqëve! Zjarë! Thank you.
Njëherë, me nuk rrim. O atë një qanë më lekni! Arna u të tash jam të lodhën! O atë një aftojnë një qenë të shqipat! Vecë më len, ti vetër e disa javë më len! Jo! Ti pe gjithë të gjonë. Tash për ati mund është më u këthuj për shtrim. Fill pas dështimit të rrethimit të krujës vdiq Sultan Murati. I biri Sultan Mehmeti, më 1453, pushtoi Konstantinopolin. Bizanti ra, por Shqipëria vazhdon të luftën heroike dhe popujt e Europës ndiqnin plot shpres luftën e saj. Zotit krujës, Gjergj Kastriotit, quitur Skenderbeu. Lauton, plavdishe. Laut, u shqen ka ba me mu pare fis? Francesco Sforca, Kunti Milanit. Milanit na jemi drejtu për njën. A i turon nga zemra martesin me vajzën Arianiti. I pas ka ra shumë bon nërmën. Gjithë principatat e Italis shpresojnë vetëm ty. Mu më duen ushtar, dhe jë shpresa. Mund t'ju nimoni me gzim, për ne është detyr. Por ne s'kemi flot, jemi larg nga vendi yt. Lajmë këshillon që t'luftoj burnisht krejti vetëm. Kush është mo? Mretit fuqishëm e të shunderuem Shqipnis. Sa ma pak mima, aq ma të shumë titujt. Êshtë Donika. Ti s'kesi ti një moshë Gjergj, me të është Dafina. Aja duhet dërojt gjitha mundimet vetëm për t'i dha një jetë fëmisim. Por gruja linë mas një kohet caktume. E atë dhe i... Kur do t'bahet i lirë e me qëmuni? Doni! Doni! Shiko! Në borë për sëri presin kavalerët, ata vinë qdo ditë nga vendet e huja të Gjergj. Kavalerët të Napolit janë të gëzuar që shohin sot Shqiprin. Këtu në Shqipri u shpartaluan Turqit. E ti menoje se Turqit janë pa thyshen. Kështu me ndonin të gjithë në perëndim. Ju e dini frika, hata janë i nara, kur u pushtua Bizantia. Po, sa vjet jeni? 50 luftetar. Dhe edhe një herë kaq, njerët si dhe armë rëthimi që po vijnë shpejt. Edhe qëti sot mbranë,
krishterimin ton të shajtë të lartë nga pafet. Një qin luftar. E mu mduhen dhe një qin herë kaq. Mirë, të falëroj. Gjergj! Donika të ka lindur djalë! Ha, që rria shtu? E a shpejt e shikoj njerë se që djali bashë! Gjergj, avgja, Donik, avgja! Shigimtarit Kastriotve, që a kejt dhe të qeshen nërmale me ty. Ta shtina, jemi tre Kastriota, Amza! Prune një ushtritë tam, mund ta marrin djalin më sysh. Mos ke i frik, ta fin, mos ke i frik. Ti se shpre diqka, Amza? Jo, asgja. Unë do të pi për shnetin e ti. Plot një gotë. Ramberat. Drahti! Pas te, ta duhet t'jen ngritur nga varët, shikoj! Unë Hamza Kastrioti, o ju nëjë që hanë, i dorëzoni në qast! Ju falë Sultan Mehmeti, dhe mund të këpenin në për shtëpia! Jetas na duhet qa, amir! Ti e trahtove atë dheunë! E qenë i turqve, dhe kje traftarit, roft e qop, Skanderbeu! Skanderbeu! E përra! Gjergj, mlodha me kujdes këtu liqët e malëtorve të lirë, merë. Të falem nësle, do të vinë koha që këto liqët do të quhen kanuni lek dugazinit. Venit duhet të ketë liqët përbashkëta. Oh,
Kuma këtë gjdo? Po ata bën gërë minurie. Turqit në Berat. Në rëshit saktoj sulmin e fundit. Dhe në mbrëmje, erdi pa pritur Balabani. Bashk me 30.000. Ata në ramë prapa shpine. Ku shua ka dhe turqve shtigjet? Amzaj. Hamza, ti ke qenë i vogël fëmijë kur unë t'kam majtë në prehen. Unë t'kam mësu si mahet shpata. Darush! Tu thush luftarve, rëbë mos t'majnë kur ma. Turqit na mytën, marashin. Gjakun e ti se i ciri dhe ta paguj në kop. Hamza, po pse ti e bane këte? Shpirti ju të razue, ku t'y gjesht leu djali. Po që pengoja të fminja, ati do t'i me zvani t'a shëgim. Dhe jo Hamzajt. Unë jam i vorëfëm. Gjithë shka unë dojlon djalit, ashtu rejtja ku ndaj turqve. Dokët dhe njerëzit nuk më përkasin mu, por Shqipnisë. E për qka përra më kishë të zili. Po që mungon të Hamzajt, dhu? Froni. Ku i mund dhe mund tash, ti kem bes. U ko ti po na fynë kështu Gjergj. Na duhet me nohemi jotën dhejnë, Hamzaj është dinak. A i njef marët e Shqipnis, jo ma kej se na. Prandel do t'vi me ushtrin e sultanit. Turzë nëjë! Hamzaj ishte i sigurt përfitore. A i arriti deri në bregdet pa ndeshur asnjë rezistencë. Republika jo në Shenmarkut është gadi që të ashtit lirët me ty. Sepse ne duam që si përherë karavanet tona të bje nësë për mes Shqipëris. Abo, këtë të rejtë do t'ju aja. Jam sëndimtarën këtë vend me emnin e sultanit. Dhe nuk duo prishtë të fnej me lëkurat të lidhe.
edhe binaran lëvqil njësi Skanderbeu. Karavani jyrë me lëratat e Venedikut që në tash durës. Gotat arta për tryzën tënde si dhe verë Venediku. Lakrima Kristi. Lotët e Krishtit. Dhe si gjithmonë vazhdon të ishtësh, po më thuj të shkrit njerë një fjallë. Plogët mos se njërë më miqë, po kur të shikoj ty, më duket vetja e nderi, dhe sajrë kam parë në andër. Ja, narim në mes një fushet blerume, ambull t'im lëmë kam banë e fshatit, dhe ti më pose. Atere unë zgjosha. Inglinin kuajt, ushtarët ngrieshin, kurse ti, ti ishe gjithmon pran meje. Sot, ne do të shpartalojmë turqit dhe amëzon. Ma ku e qoftë kuin. E nesër, do t'je këta robetekur ta, dhe do t'jim për sëri gru. Mamic. Thank you.
Den vetëm atëlle. Pasën smirë, kam pasën frikë dhe t'kam u rejtën! Une kam pritën këtë ditë dhe huma! Unë nuk duhe më shrirë për ideje! Hajtë pra më tha! Zete 5 vjet vazhdoi lufta heroike e popullit shqiptar. Dyherë Sultan Mehmeti qëndroi me gjithë ushtrinë e vet përpara mureve të Krujës dhe të dy herët u kthye me turp.
Në pranverën e vitit 1468, turqit erdhën përsëri. Skënderbeu i smur priste lajme nga fusha e betejës së largët. Gjergj, të kujtoj që farë ditë e shtot? Jo. Jo? Sot plot 17 vjetë? Prit pak sapit, e s'jel nërmën dhe. Qka nëllë pra për para 17 vjetësh? Patën dërmu më ratin kru? Jo. Dikur unë kam pas kujtesë shumë të mirë. Ashtë dita është gatërimit me metit? Jo, Gjerg, jo. Sot umbushëm plot 17 ditë që nimi mërtuar. A, po. Kjo ditë më ka dalë fare nga menja sepse, para kësaj ditë dhe masaj gjitho pranverë vinin me ushtri Turqit. Dhe sahirë ti pajtoje princat që grimeshin kurunësishe dhe mledhëshe bukë për eshtri. Unë të falem nërës. Jetë shtirë ke kalu, Donik. Jo, Gjergj. Ti dhe Shqipëria jini të pandarë në zemrën tim. Dhe me qovë se duartë e mje të dopë të atë ndimuan, do të që atë ndimuan atë dhe unë. Kjo është mburrja dhe lumturia ime, Gjergj. Vjen nga Venedik. Kalajm nga Tanushi. Jo. Ti pse erdhe? Zonje, burri juaj do të pinja tri pika nga kë i laqerall. O, signora, pije! Plaket dhe i do një. Plaket! Gjergj, mosu bëj keq. Pije. Shikoj e pak këtë budova trasha luplek. Aj, ngob gjithnimi i lache dhe rëvate për tirë lidhjen. E nuk ka shumë ko që niste njës për të ndra. Senati Venedikut turon nga zemra jetë gjarë. Ta mërmenja, ta shë Venediku kujdeset për mu. Sepse aja shë veti dhe të rumë të luftoj me Osmanit. Turqit i kanë putën me dorë ishë që dikuri i përkis në Republikës. Dhe një dita një tjetër do t'ju vinë miq në Itali. Ti ke porositur armë dhe topa kështjelash. Ata janë ngarkuar ndër anije dhe shpejt do t'arri, patjet. Kësaj herë, me gjithmend besoj. S'mund të eqet ma me drëdhina e dinakri. Por, me të vërtetaj, ashtë të retur mjaftë, por në verje kam si ma parë.
Gjergj, tanushit e tërgon flamujt, turqit u cyen! Ke shikua plak në herat e për cilin këmën? Ja, vej se aj, është këto. Ja, ku është? Njetën kang je po aji, po të falimdere e spravo Gjergj. Do të tregoj njerëzve se unë të pash. Gjergj, pse e bane këte? Moshta, ky, le unë si jemi një? Si moshta, populli, dhe ne si jemi një? Le po të vdesun e ti e pali e ti, do të roj popull. A i parap dhe të përleshet më anmisht, e do të fidoj. Do të thot kush më të flasë, se jam i dëpë. Lëse duhur të minja, sot nuk mund të amajnë sfaten. Gjithmon dhe thonë, se ka alim ka pëqen push e dit, dhe shpata ime, qanë, male, dyjë.